Kuvendi Kombëtar propozon ndryshimin dhe njëherë të nenit 64.2 që ka të bëjë me Komisionin e përkohshëm të rithemelimit të Partisë Demokratike dhe është kërkuar që ky komision të bëhet nga 27 me 29 anëtarë për shkak se është propozuar shtimi i dy personaliteteve mjaft të njohura të jetës politike brenda dhe jashtë vendit. Kush është dakord me propozimin? Pro, kundër, abstenim, miratohet. Pra nga ky moment neni 64 i statutit është i ndryshuar dhe numri i anëtarëve të komisionit të përkohshëm të rithemelimit do të përbëhet nga 20 anëtarë. Gjithashtu propozoj që në vendimin numër 4 të datës 11 dhjetor 2021 të bëjmë dhe njëherë ndryshimin e pikës 1 që ka të bëjë me përbërjen e Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike të Shqipërisë me përbërjen finale si më poshtë. Ky komision do të ketë tashmë 29 anëtarë dhe po i lexoj dhe njëherë. 1. Agron Shehaj. 2. Albana Vokshi. 3. Aldo Bumçi. 4. Arben Risani. 5. Belind Këliqi. 6. Blendi Himçi. 7. Bujar Nishani. 8. Çlirim Gjata. 9. Edit Hargje. 10. Edi Paloka. 11. Edmond Spaho. 12. Eno Bozdo. 13. Ervin Minaroli. 14. Evi Kokalari. 15. Flamur Noka. 16. Genc Deromemaj. 17. Genc Polo. 18. Genti Strazimiri. 19. Grigels Muçollari. 20. Ivi Kaso. 21. Keltis Kruja. 22. Klevis Baliu. 23. Ledina Mandia. 24. Luan Baci. 25. Lorenz Luka. 26. Mimoza Hajdarmataj. 27. Oert Blukbashi. 28. Profesor Doktor Sali Berisha. Dhe 29. Zotit Tritan Sheu. Kush është dakord me propozimin? Pro, kunder, abstenim, miratohet.